Denis McShane, ish ministër britanik i çështjeve europiane, deklaroi se refuzimi i Spanjës për të njohur pavarësinë e Kosovës, duke mbështetur njëkohësisht ideologjinë nacionaliste të zyrtarëve serb, se Kosova është pjesë e Serbisë, shkon në favor të presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili synon ta mbajë Ballkanin perëndimor në gjendje të përhershme tensioni. Në një opinion të botuar në rrjetin e Europian të lajmeve Euronews, ish diplomati britanik e cilësoi surreale vendimin e Spanjës për të njohur Palestinën, por vazhdon të jetë një nga 5 shtetet anëtare të Bashkimit Evropian që refuzon të njohë pavarësinë e Kosovës, duke mbështetur kështu politikën e regjimit të Vučićit në bazë të dëshirave të Rusisë. Spanja ndihmon në mbajtjen e Ballkanit perëndimor në një gjendje tensioni të përhershëm, duke mbështetur ideologjinë nacionaliste të Vučićit se Kosova është pjesë e Serbisë. Ndryshe nga vendet e tjera të mëdha të BE-s, Gjermania, Franca, Italia, Polonia, Holanda, Madridi refuzon ta njohë Kosovën dhe t'i kërkoi Vučićit të pajtohet me realitetin, ka shkruar McShane. Spanja nuk e njeh pavarësinë dhe sovranitetin e Kosovës për shkak të lëvizjeve secesioniste brenda territorit të vet. Logjika është shumë e thjeshtë. Nëse Madridi pranon se Prishtina ka të drejtën e pavarësisë kombëtare, atëherë standardi i njëjtë duhet aplikohet edhe në rastin e Katalonjës dhe Baskisë, rajone prej kohësh që synojnë shkëputjen nga Spanja. McShane në artikullin e titulluar Spanja një Palestinën, por jo Kosovën, përmendet të tjera rastin e Francës, Mbretërisë Bashkuar dhe Kanadas, të cilat përkundër lëvizjeve secesioniste dhe problemeve në politikën e brendshme, e njohin pavarësinë dhe sovranitetin e Kosovës. Franca një Kosovën dhe ignoron kërkesat e Korsikës për pavarësi. Britania e Madhe një Kosovën, pa i përdorur sovranistët skocez si argument për shpërbërjen e Mbretërisë Bashkuar. Kanadaja e një Kosovën, pa patur asnjë ndikim në pretendimet që Quebecu të prish lidhjet me pjesën tjetër të Kanadas, ka shkruar mes të tjerat McShane. Shanset që Spanja të lëviz drejt njohjes së pavarësisë Kosovës vlerësohen të ulta, veçanërisht duke patur parasysh narrativën historike për refuzimin e shkeljes së të drejtës ndërkombëtare dhe duke marrë për bazë argumentin e përsëritur se një marrëveshje ligjërisht e detyrueshme midis Kosovës dhe Serbisë duhet të jetë përpara çdo hapi drejt njohjes.